thënë dhone. Po. Evniu, dhe më thonë, Nejin ka qenë jo vetëm në Gjeremi, po çdo futbolist në atë kohë që ka arritë, dhe më thonë, me, po. Me, në atë kohë të vështira që në kohë normal, unë të thënë drejtën kom posë oferta, dhe më thonë, shumë të mira, dhe më thonë, me menagjerin, dhe më thonë, po arsyeja kryesore ka qenë që s'ko mujtë me qëndru largë venit, largë familjes, ku ju mësu, dhe e kom të sejkë edhe mërë, dhe më thonë, që po. S'ko mujtë me qëndru. Këtu është dalimi po. I lojtarëve. Për shembull, unë mendoj që mentorit kishte qenë i qëndrueshëm, i durueshëm, sot e